Instituti i Studimeve Historike nxori në dritë vëllimin e 6 të veprës së zgjedhur të Mitat Frashërit. Por çfarë përmban kjo vepër? Letër këmbimet me shumë personalitete në të gjithë botën të mendimit, historisë, por dhe dashurisë. Letrat e dashurisë me të dashurat e tij. Çfarë sjell kjo risi? Së bashku me botuesin dhe studiuesin Uran Butka do ta diskutojmë veprën e re të Mitat Frashërit. Jeni i palodhur në nxjerrje në dritë të këtij votimi, por jo vetëm të gjithë kolarën së Mitat Frashërit, zoti Butka. Është një vepër shumë e dobishme për komin shqiptar. Letërkëmbimi i Mitat Frashit sjell një rrisi të dukshme, jo vetëm nga përmbajtja, sepse sjell për lexuesit dhe të interesuarit historinë e shtetit shqiptar, jo të kombit këtë radhë, edhe kulturën shqiptare të pasqyruar dhe në veprimtarinë e shtetit shqiptar me botën e huaj. Ndërkohë përbën edhe një kulm të letërsisë, që quhet letërsia e letrave epistolare. Ai ka një stil të thukët, një stil intelektual, një stil polemist, një stil kritik, po edhe artistik. Ju keni përmendur shumë personalitete të kohës aty në letërkëmbimet me Mitat Frashërin. Cilët janë ata? Letërkëmbimi i Mitat Frashit ka qenë shumë i ngjeshur dhe shumë i dobishëm, sidomos me figurat e mëdha të politikës dhe të shtetit të Evropës që kishin në dorë të vendosin për çështjen shqiptare. Mitati indikoi ata që të vepronin ashtu siç e kërkonin ligjet ndërkombëtare dhe kombëtare, që Shqipëria të shpëtonte nga rreziku i coptimit. Dhe mund të përmend disa emra, si letrat dërguar presidentit të Amerikës Wilson, po ashtu kryetarit të konferencës së paqes Lord Cecil, kryetarit të konferencës së ambasadorëve Jul Cambon dhe me albanolog të shquar, sepse edhe vetë Mitati ishte albanolog, mund të përmendin Shuflajn, Veigand, Pitard, Mario Rock, Pedersen, Jokli, Legrand dhe Gjergj Pekmezi që ishte në Vienë. Letrat e dashurisë janë konsideruar gjithashtu edhe pjesa kulmore e veprës së zgjedhur të Mitat Frashërit. Proza poetike e tij, apo jo? Ato janë perla, siç thatë dhe juve, sepse Mitat Frashi ka qenë një njeri, një qytetar evropian, një njeri i lirë, që dashurinë e kishe në shpirt, po njëkohësisht edhe dashurinë dhe përpjekjen për vendin e tij, për kombin e tij. Faleminderit zoti Butka për këtë pasuri të paçmueshme që i ke dhënë letrave shqipe, duke e nxjerrë në dritë Mitat Frashin vepër pas vepre. Kemi më vepër për të pritur? Po. Botimi i veprës së zgjedhur të Mitat Frashit do të vazhdoj dhe me vëllimet e tjera. Vëllimi 7 ka po përsëri letërkëmbimin, vëllimi 8 ka përkthimet letrare dhe ato biografike nga Shqipëria dhe nga bota. Vëllimi 9 ka bibliografin, vëllimi 10 ka estetikën dhe letërsinë e Mitat Frashit dhe problemet e artit, e kështu me radhë. Një pasuri e vërtet, zoti Butka, unë të falenderoj dhe të uroj punë të mbarë në vazhdim. Edhe unë ju falenderoj juve personalisht dhe ju uroj punë të mbarë. Tabloja e një mafie siciliane që sot punon në hije, veshur me xhaketë dhe kravatë, në tingullin e tenderave të mëdhenj, punëve të pista dhe korrupsionit, nga Gjani Palagonia, nga zëri i një polici. Një roman vjen me titullin Heshtja. Cilat janë ngjarjet? E ndjekim. Gjani Palagonia është pseudonimi i një oficeri policie që është përballur për shumë vite me mafia dhe krimin organizuar në Itali. Ai ka qenë në misione për të luftuar krimin edhe në Shqipëri. Në rrëfimin e tij si një polic, me librin e tij Heshtja, sjell një pamje të re të mafias italiane. Politika, pushteti, dyqanet, hotelet, ndërtimi, tenderat e mëdhenj janë marrë peng sot nga bota kriminale, por çfarë ka tjetër ky rrëfim? La mafia storicamente Mafia vëzhgon ndryshimet, vëzhgon ato gjëra për të cilat ka nevojë njerëzit dhe aty investon. Për shembull, në diskoteka, të gjithë duan të shkojnë në diskotekë, sidomos të rinjt, në supermarket, të gjithë duan të shkojnë të bëjnë pazar në një dyqan ku shiten makina, në një dyqan ku shiten arkivol për të vdekur. E dini sa njerëz vdesin në një ditë në një qytet? Nëse kjo fetë e tregut i shkon mafjes, mendoni sa para mund të nxjerrin. Në Sicili nuk vrasin më dhe ky është matësi për të kuptuar se për mafjen punët shkojnë vaj. Nuk vrasin më dhe të gjithë mendojnë se pas një ndonjë arrestimi të bujshëm, mafja u shpartallua, por a ndodh kështu?
Një nga gjëra thelpsore për të luftuar mafian është ta varfërojmë atë, duhet të sulmojmë kapitalet e tyre, duke u nisur nga banka, duke kuptuar si kanë bërë ato para. Nëse i verifikojmë, nuk them se i kemi mundur, por ua kemi bërë jetën të vështirë. Siç thoshte, dhe gjykatë si Falcone, po të varfërojmë mafian, kemi fituar. Është shumë e thjeshtë, duhet vetëm të kesh dëshirë ta bësh. Libri Heshtja është zëri një polici, fytyra vërtet e një bote e besnike ndaj parimeve që njeriu ndjek në jetë, rregullave të veta. Një histori këmbgulje dhe zemërimi për të kuptuar se me mafien jetohet çdo ditë. La mafia bisogna combatterla partendo da. Në këtë libër unë tregoj jetën time personale, mbi të gjitha duhet të jap një ndihmë qytetarëve që më shumë gjas nuk e din se po psojnë një krim nga ana mafias. Është një libër që duhet të jetë në ndihmë të shoqërisë. Nëse unë shpjegoj se si mendon një mafioz, si vepron një mafioz, ndoshta qytetari i cili nuk po e kupton se po bie pre diçka e të paligjshme nga ana dikujt që e ka pran, jap mundësin të kuptoj duke i treguar se si mendon mafia. Kishinjev, Moldavi. Lastuçika e vogël birsohet nga mbledhësja e shisheve Tamara Pavlovna. Vogëlusha shkon në shkollë, mëson rusisht, edhe pse e parapëlqen gjuhën e saj dhe ndëshkohet nga ëma kur nuk e flet siç duhet rusishten. Fëmijët e saj bëhen familja e saj e re dhe japin pak nga mirësia e tyre, por plagët nuk zhduken dhe pyetjet e mundojnë. Kopshti prej qelqi është një roman intim për traumat e fëmijërisë, kërkimin e vetvetes dhe identitetit në një mjedis shumë kulturor. E parë përmes syve të një fëmije, historia tregohet me ndjeshmërinë, brishtësinë, ashpërsinë dhe empatinë e moshës. Fëmijëria e saj i ngjason shumë lodrës aq të dëshiruar nga ajo, kaleidoskopit, të cilin e gjeti në rrotat e një makine dhe që duke i plot, megjithse ishte i thyer brenda. Por kopshti prej qelqi është edhe një letër imagjinare nga Lastuçika, e rritur tashmë për prindrit e saj. Dhimbja prej braktisjes, mungesa e dashurisë dhe butësia amësore janë plagë që nuk shërohen. Kopshti prej qelqi është romani i dytë për Tatiana Tibulak, me të cilin ajo fitoi çmimin evropian të letërsisë më 2019. Romanet e saj janë bestseller në vendlindjen e saj dhe janë të përkthyera në rreth 20 gjuhë. Këto janë titujt e së diellës tonë, pra në rubrikën tonë të vitrinës së librit. Por ju këta tituj mund t'i gjeni edhe në aplikacionin tonë Panair Shopping. Mjafton të klikoni aty me emrin e autorit, me titullin e romanit, por ose tani futeni në Shport dhe librat do vinë më njëherë aty ku ju ndodheni. Librat të tjerë, sigurisht në libraritë kryesore të Tiranës do të gjeni edhe librat të tjerë të rinj. Po, cilët janë librat më të shitur në librarin kryesore të Tiranës, në Adrion? Shkojmë dhe e shohim. Kemi ardhur në librarin Adrion për të parë se cilët janë titujt më të shitur të kësaj jave. Hyrgeni do na i tregoj tani. Hyrgen. Përshëndetje. Atëherë për titujt më të shitur të javës, do filloja me 21 leksione për shekullin 21 nga autori Harari. Harari, shumë i shitur. Po, është gojë i shitur në fakt, është një nga mendimtarët më të mirë të kohës dhe përshkruan shumë mirë dilemat me të cilët hasë shoqëria ditët e sotme, praktikisht në shekullin 21. Tjetër botim, Orhan Pamuku, Muzeu i Pafajsisë. Është në veprat më të mira të Orhan Pamukut dhe është në veprat më të fuqishme të tij, do thoja, sepse përshkruan shumë mirë atë melankolinë e qytetit të Stambollit dhe përplasjet midis lindjes dhe perëndimit, që ka qenë dhe motivacioni kryesor me cilin mori Nobelin. Tjetër vepër e botuar së fundmi, por që pati një vëmendje të madhe, është Trikimtaria plot e Kortazarit. Një autor shumë i mirë, për cilin kanë folur shumë edhe nobelistë, siç është Markezi apo Josa. Tjetër botim i ri është edhe botimi, po, unë jam një maço. Ka qenë vepra e parë e këtij shkrimtari japonez, ishte vepra që e bëri të njohur në Japoni. Tjetër vepër shumë e shitur është The Hija e Erës nga Carlos Ruiz Zafón. Është një libër mister thriller, e cila na shon pas në Barcelonën e viteve 1945. Mirë, faleminderit Jurgen, këto ishin titujt më të shitur të kësaj jave. Faleminderit. Titujt do të shohim në libraritë e tjera të Tiranës. Na ndiqni.